në studio, njësim komunikimin së bashku për temën e ditës, flasim për shkollët, pra për arsimin para universitar, nga klasë e parë dhe deri në gjimnaz, nga data 10 orë do të kemi mësim të kombinuar, pra mes klasës, pra që nxënësit do të shkojnë fizikisht atje, edhe kjo do të ndodhi për ciklin fillor, nga klasë e parë deri në klasë 5, edhe për maturantët, pra klasa 12, ndërsa klasat e tjera, nga klasa 6 deri në klasën 9 dhe klasa 10-11 do të zhvillojnë mësim në mënyrë të kombinuar. Në javët tek e 2 ditë do ta zhvillojnë mësimin në klasa dhe 3 ditë online, në javët çift 2 ditë online dhe 3 ditë në klasa. Me thënë me pak fjalë, kjo është skema. Ne ju pyesim nga 1 dhjetori mësimi kombinuar në klasa dhe online, a ju duket ky vendim i drejtë i Komitetit Ekspertëve edhe Ministrisë së Shëndetësisë? Në 234 vota 68.7% pjesa më e madhe thonë që po, është një vendim i drejtë, 26.1% thonë që jo, 10.3% kanë zgjedhur alternativën, nuk e dinë, ndoshta nuk janë të interesuar në këtë çështje apo në këtë tematikë. Ne marrim telefonatën e parë në studio, vjonit votonin sondazh.tv, patjetër që kemi mundësi të diskutojmë edhe për çështje të tjera. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje Andi. Përshëndetje edhe nga na ime, mirë se vjen në program, të uroj një ditë fundjavë të mbarë. Më thuaj. Sa në problemi, duhet parë, për rast të rreziku të kësaj pandemie, dhe qërimisht të gjemë dhe shumë variacionet të tjela, të cilat janë diskutuar me një teknikë, një fjallë që ato komitetit teknikë plus edhe ato të arsimit, dhe kanë larë, ditur dhe i redikut, më thëmë, në 2 ditë mi fjallë e javës parë dhe javës 3 dhe 3 ditë mi fjallë, në djetë e javës 2 dhe 4. Kjo është një qëta që dhe bërë mi për ciklin e ullët, thonë fillon, që dhe jenë shkollë dhe klasët 12, sepse kam përvijën në maturës. Këtu nuk kanë të gjëshetsu dhe tjera, në thonë të zhvazhdoj është në shkajqenë. Pra ju paka shumë jeni dhe akord, thoni që mund të funksionoj, gjithmonë në këtë situatë që jemi, ja? Gjithmonë që situatë, po flasë në erë. Hora, po. Përsaj përket pasaj se dëgjova ty që thuat atje, doktori Vdekis ka shkuar edhe Rama, tha me gjerë Ahmetin me së është me Covid në Dubaj, kurse sot në këto medet të shkruara, dhe ajo tjetër dhe se ista, ka shkuar për frikës edhe Rama në Dubaj. A i shkuat e morë vejgjit, sepse këto babalit të tekneve të anja shfaqë që i fillim edhe vazhdojnë serit, a i shkuat dhe shqyur që bëri 2.000 palatë për ndërtimin e tyre. Jo, 2.000 palate, 2.000 banesa. Banesa, faqë. Se 2.000 palate janë... Po, për 2.000 banesa. Pra na i që është, se më vjen një qodi me këta, sepse dërin e kryopozitari, dhe i latje të tabaku, thot 52 milion kë janë vjedhur këtu, e së një matan, por doli me zë, dhe të kju, e të televizionu, që ndërkomtarët, pra to donacionet, i ndjekin vetë gjithë procedurat, ka qëtë vjedhë i dirama, si që thonë ata, po një që ofësa kanë dyshime që ka vjedhur i dirama këtë, kanë spakun, të qojnë të gjitha, ose Lulbasha, ose akuzuar për 4 vilën pas pandemis, e sa do të denonsoj, pëse nuk i denonsoj Lulbasha këto, që thotë opozita, ju keni blerë 4 vilën, a i thotë jo, ka mërë ma këllur atë nga kurat, a i thotë jo një film, a i thotë jo, mire, të ti qojnë, edhe të mëllit e kam përkjede, Lulli të shpotoj, për Lulli është mësuar, të gjërë, dhe fillon pasaj fut njërës tjerë, bilet lëgjëva të shqiptare.com, diçka tjetër, një jiri u ti, dhe thënë, i u shqekës, ka thënë që ka ndërhyrë tek mua, i u shqekës, që të japit tendra në mënyrë që të flasë i mirë, dhe thënë, Lulli, mi fjallë, ok. Mirë, zëtë i të falenderojt për shëndes për telefonatën. Më shumë jemi që të marim mendimin tuaj, mendimin i qytetarve, paka shumë se të analizojmë gjitha lajmet që lexoni, sepse mund lexoni lajmet në mediat ndryshme edhe pa tjetër, mundin analizojmë, por më i rëndësishëm është mendimi dhe opinion juaj për çështjen e ditës, apo edhe për diskutimet të tjera. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të gjyë shumë mirë, nga nga telefonat. Nga nga telefonat. Gjirokastra. Po, kënejsi, më thuaj. Jo, dhe të shëja diçka. Pa tjetër. Jam shumë dakor me temën tuaj. Temat e goditur, po thuaj, kam respekt shumë.
Po do thoshja diçka kështu. Se marrin shumë në telefon nga këta pensionista se s'kan ç'të bëjnë, dhe flasin qoftë për shkollat, qoftë për politikën e për të gjitha gjërat. Do thoshja kështu. Këtë le ta zgjidhin vet dhe qeveria bile bën një nuk duhet të ndërri fare as opozita që ti pritet edhe sa që themi opozitës, do thoshja kështu. Ka një këshill pedagogjik, i thoshim ne në atë kohë. Ka një këshill prindëror, le të mlidhen. Në salla, ta studiojnë, ta bëjnë si të jetë mirë për mësuesit, si të jetë mirë dhe për prindrit që fëmijët ta përballojnë këtë situatë të vështirë. Po jo dalim ne tani që s'kemi, unë s'kam fëmijë në shkollë për vetime. Se më kanë ikur, i kam jashtë, po leo le ta thotë fjalën në shkenca, ta thotë mësuesi, ta thotë këshilli prindëror që ka fëmijën atje. Po marrin sa në telefon, dëbëdëb, se që e pa i opinion, na shkodra ditë natë, a i vetëm opinion e jetë. Shko, zotrien, urdo, situata është e thjeshtë, kjo pyetje, kjo tem, ngrihet për gjithë. Më shumë, janë, le themi, më shumë fokusuar është e ata që janë prindër që kanë fëmijët në shkollë, mund të japin një mendim. Ata që nuk kanë, le themi, fëmijë në shkollë, edhe në sondazh kanë alternativën, nuk e di, në kuptimin që do të thotë nuk kanë një mendim, sepse nuk janë lidhur drejt për drejt me këtë çështje, dhe patjetër që mund të diskutojnë për një çështje tjetër, sepse nuk mundet që për një temë dite të diskutojnë apo të jenë interesuar gjithë shqiptarët, kështu që temat pak a shumë janë edhe për kategoritë të caktuara. Ke diçka tjetër atëherë të më thuash? Jo, kam, ja do të them si atë këtë. Shiko, ne duhet në këtë situatë që jemi, duhet i bazohemi kësaj temës. Mm-hmm. Ta lëm tani një kanal vazhdimë se nuk është dim, nuk kur vi Behari ta diskutojmë. Mm-hmm. Të diskutojmë, kjo është problem, kjo është fëmijë të vogjë me maska është problem. Pra ta prindër që kanë fëmijën, mm-hmm. heqin siklet, heqin sikëllëti të madhe, dhe pra ta mësusat që janë të pambrojtur nga virusi. Ju përshëndes. Të përshëndes, përshëndes edhe unë, të uroj një ditë mbarë, falenderit për telefonatën nga Gjirokastra, një qytet me vërtet shumë i mrekullueshëm. Presim një tjetër mendim, votoni në sondazh.tv, a mund votoj kushdo në sondazh.tv, ka dhe alternativën, le themi nuk e dia, pa alternativën nuk ka mendim, kështu që gjithë mund bëhem pjesë e këtij diskutimi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirë më gjësë një nëjme, të lutem, afro pak në telefon ose ngrije pak zërin? Po, pa tjetër. Më thuaj. Sa për orarin e shkollave, ne nuk mund t'japim shumë mendim, pra sy se janë specialistët, doktorët e këto. Por desha të them që pas 30 vjetës është fatkeqësi që akoma ne përpilitimi pa opozitë dhe pa drejtësi. Pse themi pa opozit. Opozita që është sot, sa të ketë komunistin me 99 fyrë, kjo s'vjen pushtet. Letë shpresim të Basha. Basha e ndiju më rëmë të televizori syri të Qimpeka, tha që u kom lënë gjurëm, ku kom shkumë, në të vërtet ka lënë gjurëm. Pra sy se ishte ministri rrugës, u grabit rruga dhe nuk pranoj të shkonte me raporta, nuk pranoj të shkonte. U bo ministri jashtëm, falidetin që kjo do të dalje vërtet, për kjo është e vërteta, nuk diskutohet. Me 21 janar, ministri Meshën vrau 4 veta e 10 për viktime. Në qëpse ka njëri që 98%, 99% mashtron i vetëm njëri që është ky. Edhe pas vetës e pasin gjitha babalet. Gjë qeveri ka një mi gabime, por nuk ka shkatrur, e dirama nuk ka shkatrur dhe nuk i ka durt me gjakësit të tjerët që janë krokodila që në qëpë se nuk do të funksionoj drejtësia, Shqipëria poshtë e ma poshtë dhe qëkuj. Sepse dihet se janë shkatarët e që i kanë vu kazmës edhe e kanë fut në konflikt që brezët dhe zavujnë gjithë të mirat. Ok, mirë të falenderojt, përshëndes për telefonatën, votoni sondazh.tv, komentoni rrjetet sociale bashtu, marim një tjetër opinion nga një dhjetori, pra që do të thotë nga e marta e ardhshme, mësimet e di kombinuar mes faktit që nxënësit si do të shkojnë në klasa, pra fizikisht, edhe do të zhvillohet mësimet edhe online. Ju duket apo një vendimi drejt, si e mendoni si gjikoni, mbi gjitha në fakt prindrit apo edhe nxënësit
Ata janë shumë interesuar edhe me të vërtet në këto ditë dhe në periudhë pandemie, e komentojnë dhe me zi presin vendimet që si, se si do të vijojnë shkollat. Mund në telefonove të bëjmë pjesë e programit. Përshëndetja. Mirëmëngjes, si urdhëroni. Mirëmëngjes nga Shkodra, Andi. Përshëndetje, përshëndetje. Nuk e di, një përmbesa në shkollë apo jo? Jo, nuk i kam se i kam të rritu në të tonë me shkolla gjonë dhe master. Shumë mirë t'i kesh me jetë. Nuk se djemë që këta gjonë, por du të njëse mi t'i qa. A i zëtë një nga Gjirokastër, a thëtë flasin ata nga Shkodra, pëse të flasin e rinja. Por si ka mundësi, na i njofim sistemin e në Vërhus, na i njofim si ka fillu pluralizmi në Shqipni për pensionet e tana. Pra unë jam në gjenje, po t'i ma t'jen televizor, ma mërmenja, kur një nuk janë gjenje për muarë të fëmëhi në komentime, se i di tana qeshtit e tanë historit, se në të kosin këtë kohë. Ishte koha e komunizmit, e në Vërhoqja pas zëgorit, i ka arrestu njërëzit qysh në moshën 14 vjetë, shmi. Pra edhe si kur të bate 15 vjetë, 20 vjetë burkë, ai i dete për me ba edhe 25 vjeqin e punës, se ju njërë të ushtëria edhe të tanë. Por ishte bashkimet profesionale, edhe ka dhe prejnë komunizm, pluralizm. Pra në pluralizm, një vetën doktor Berisha, nuk i njëfti, zdo t'i njëfti hiqë, bide asë për të mira, asë për të këshia, si fillëvoj. Pra fillëvoj me 25 vjetë ka kënë qeshja pensionit, edhe me dalë 60 vjetë. Kësë zëtinja e që 37 vjetë, 38 vjetë, pa numru që ishte të buqe dhe kur gjanë, pra pun ka shku që ishja pensionistave shqiptarën kjo gjanë, nuk janë pak, janë 300 e sami, që ashen këtë problem. Pra, falenderoj shumë drejtoreshen arshivave shtetit që ishte zërje njëka, që i pata bo një dokument, Martin. Edhe i bona një kërkes për me hapë, arshiva që ishën të fermentimi dohani, që ishën një grujet, që ajo me të papën në sënë me dek unit kretë komplet, i shkrova i fje, dytër i fjallë, për jo për të hamla, për ajo kuptoj se nuk të kishën me të drejt, edhe mena 5-6 ditë ka që 2 vetë pre arshivet, edhe ka hapë arshivat që i doli pensionin më dëgjon pak në bordero. Ate që ishën e shkollave ashtë me të drejt, me të drejtë që të vazhdojnë një mënyra një tjetër që mos mesin fëmit e nëzancit pa shkollë, pa që të kenë mos në shkollën edhe të ruhen nga kjo epidemi, se nësh nuk bëhet. Shqipnia shumë e bëhet në djetë e punë botnisht. Me të gjon pak të lutem. Urna. Nuk e dje ndoj që dje patriotit tëndë, bashkëqytetarit tëndë, deputetit Selami Enisheri që foli në kuvend, ti ke kandiduar edhe se ke fituar, a i është në kuvend, ke ndo pak shu... Pa, do flasë dy fjallë edhe për ta. Jo, do flasë dy fjallë për ta. A i ishte për pensionistat. Po bre. Njënë në parlament si ishte ndisë në partinë demokratike. Po. Edhe ishte nërë të funit. Dërzu në mandatët, bile, unë e kam takuëm, më thotëm kanë ba për sëmë, thotëm Martin, thotëm kanë ba për sëmë të zbrasim e zinë, po shko me marë mandatët. Unë i thotë, shko mërë mandatën, se po tishëm kënë 2017, kam kënë 2013, 2009, do të kishëm shku me e marë, thotë. Por, asë një fjalë nuk ka fërë për pensionistat gjatë kohë si ka hinë parlament. Pra, janë falso, janë të gjithë falso që nuk po menojnë. Pensionisa gjysa aty në kanë vdek, edhe kur t'jen me 78.000 dhe kështë e pa pensione, e pa këto undi pluralizmin dhe komunizmin, tash për pluralizm, kam respekt për doktor Berishën, s'kam fillu demokrasi me ta, okay, por qeshja i me do pjegjarë po, të dorë atina, që e qëj me 37-38 që nuk i qujti qeshjet të kalumet në regullë. Zoti Enisheri, okej, të falenderoj, për telefonatën, gjithsesi në fakt, në momentin që janë dorëzuar mandatet, është folur edhe për presionet dhe për kërcënime, për ata që kanë qenë në pjesën tjetër të listave edhe që kanë marrë mandatin. Okej, marrim një tjetër opinion, vijojmë në studio me tjetër telefonat për temën e ditës me shumë interes në fakt, të çështje shkollave, kanë interes shumë madh. Të përshëndes edhe unë nga na telefonon. Nga Përmeti. Nga Përmeti, këmë i si. Në lidhje me temën e ditës,
në lidhje me temën e ditës. Po. Shkollat duhet të ishin mbyllur me kohë. Po pse duhet të ishin mbyllur? Rama shumë i vonuar në këtë drejtim. Në shkolla po vjen fëmijë të infektuar. Dhe ne kemi preq në shtëpi. Kjo gjë duhet të bërë më parë, më parë. Tani çfarë do të bëjë Rama këtë mes? Duhet të shpjerë 2 ditë në shkollë dhe 3 ditë në shtëpi. Po? Se marrë vesh të punën. Shkolla duhet të mbyllet për mendimin tim. Po, ke diçka tjetër çfarë ndodh në përmet? Si po i zbatoni masat ju atje? Të gjitha që janë të infektuar, të gjithë dalin në rrugë, as shqetësohen nga asnjë njeri, as nga policia, as i çfarë, zonë azim. Mhm. Kjo është situata në përmet. Përmeti është në zonë e kuqe tani. Mhm. Okej. Okay. Për mendimin tim duhet të mbyllet. Mhm. Mirë, të kuptova. Falenderoj. Falenderoj për telefonatën. Këtë ne diskutojmë në fakt që është apo jo vendimi i drejtë. Ky skenari i dytë që ka Ministri i Arsimit me mësim të kombinuar në klasa edhe online, apo duhet zhvillohet vetëm mësimi online? Po zhvillohet mësimi online, do të thotë që shkollat mbyllen. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Andi, mirëmëngjes. Të përshëndes, të gjojmë e kënejsi, më thuaj, të lutem. Atëherë, sa për temën e ditës, duhet ju shikoni një hidhni syt nga Italia. Shikoni kanalet italiane. Merrni masat siç i ka marr Italia. Po be zotri, një nuk them që ai vendos gjithçka, po një afërmim që jeton Italia tha, Italia dhe nuk është një shembull i mirë për të marr parasysh, me menaxhimin e pandemisë. Kështu më tha një afërmim, kaq. Mirë. Atëre gabime ka kudo. Nuk se nuk bëhen gabime, se po mos bëhen gabime. Nuk mëson, ma merë mëndja mua. Po staj për të tjerat. Tani, për pensionet, unë jam dakord me atë zotërin nga Shkodra që quhet Martin. Ta kam fëndi sa herë për pensionet. Unë nuk është se kam në një problem o kam në një interes. Për pensionistët, kjo zotëria duhet i shikoj gjithmonë. Sepse kanë punuar gjithë jetën. Tani sa për atë temën tjetër që ishte dje për punën e tërmetit. Që kjo zotëria del në për gjiro edhe premton e bën, mos i besoni më zotrinj, a e pat para 4 ditës në Itali u kujtua Irpinia, nuk e li, ma merë mëndja ti duhet da kesh dëgjuar, duhet ta keni ndjekur. Në bas 20 vjetës, njerëzit jetojnë akoma në për barake. Mos të kthejmë në 25-ën, 26-ën në tërmetin e Mesinës, që akoma në Mesina ka Barakopoli. Kështu që, me pak durim, unë nuk po them që ky zotëria mos të kritikohet. Bini mërkohës, bëni opozit, po nuk është opozita ky që është që bën opozit. Nuk është ky për opozit, se ky ka duart me gjak, mirë dhe një tjetër. Këta nga kanë vjedhur. Sa për Martinin që tha respekt për doktor Berishën, unë zotëris do t'i them, doktor Berisha dhe në 97 në vodhi, në vrau, në bëri, qdo gjë. Kështu që gjykoni gjërat me gjakftotësi. Nuk është për të hakmaro, për të bëra. Problemi është që këta kanë dhën një figurë, kanë bërë një figurë të keqe. Unë në Itali, ta kam thënë edhe njërë tjetër, unë i isha në Itali, edhe dërgova lekët në firmat piramidale. Dikush më tha, po pse i hove? Po i hove, më zëtëri, se si që i vetë një kongër gururin të tokë për të marrë një kalit, dhe unë i besova që i veris time në atë ko, edhe via nga Italia, ta themi sinceritet, via dhe e kam votuar, dhe kam bërë gabimin më të mafë, dhe sa ti e më gjallë në jetën time, unë vi nga Italia dhe votoj, unë sa ti e më gjallë unë partin demokratike, nuk e votoj më, se më ka vjedhë, më ka vrarë, më ka përdhunuar, më ka bërë çdo gjë. Nuk është për të akmarë. Ta theme sinceritet, jo për akmarje, po këta kanë dhënë figurën më të keqe. Shikollës e inë, tani. Shkputet dhe bëhet parti familje. Akuzojnë për çdo gjë, më zëtëri. Nuk i akuzojmë ne, ta kanë thënë dhe e në tjetër. Ta kanë akuzuar njëri tjetërin. Berisha akuzon i Lirmetën, i Lirmetën akuzon Berishën. Ka drejtësi. Merri, gjykoj. Në bastë atyre që kanë thënë, merri, vërin bankën e të akuzuar dhe t'japin logari. T'japin logari popullit mërë. Veqar. Mirë zëtëri, të kuptohat, falenderoj telefonatën, je mirë pritur, marim tjetër opinion në studion, lidhe me temën e ditës,
votoni po ashtu edhe në sondazh.tv sa i përket çështjes që trajtojmë apo dhe mendimeve të ndryshme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Të dëgjoj, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, lutem. Ju flas me tek. Ule pak, të lutem, ule pak zërin e televizorit. Pa, pa. Ule pak zërin e televizorit që të dëgjojmë më mirë. Pa, dhe, unë mirëmëngjes, që di gazetar. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Për sa i përket problemit të arsimit të ndash të abonje ke shpia online, ndash ke ndash të shkolla, fëmijët, ose ishte kanë pësuar një shputje totalisht për arsimin, sepse po shkojnë me frike, po shkojnë me orare të cilet janë vendosur pa asë një loj kriteri, kriteret me nga një orë, me nga dy orë, njërzit kanë ngellë rrugave, edhe po thuj se shumë mirë do të kishtë banë që ta kishtë mëllur fare, pastaj të vazhdojë si që ka qenë në mësimi në përbangët e shkollës me oraret, si që kanë qenë nga ora 7 deri në orën 1, me turën pastaj pas ditën, në të kundërtën shkohet kotë ke shkolla, sepse për një orë dhe për dy orë nuk bahet mësimën, është problem shumë, shumë është në problem kjo që bahet levizja e fëmijëve në nuk e shku të këmë falë të shkolla, në këtë formë se online të mëllët shkolla, të gjukohet mirë në pasaj, dhe vazhdojë të ditore, përsa i përket të problemit të ditës djeshme të tërmeteve, është një fakt shumë i rëndë me diskutu, dhe në fakt unë si person ju nuk kemi as gojë për ta diskutuar kur personi është prej shtëpia tash një vit, i ka humbur dhe personi familjes dhe është jashta, është në çadër, dhe kjo nuk diskutohet. Falenderoj gjithë botin që i ka dhënë lekt, por se nuk gjen person për të bënë ndërtesë, për me lekt, se nuk gjen shteti me duke i dhënë nimat shtetit e huaja, përkaj e shumë e veçantë, përkaj e shumë e gëzueshme, përkaj e shumë e mirë, dhe nuk arrin me bënë ndërtimin, kjo nuk ka diskutim, unë nuk mund të diskutoj këtë çështje. Është me përshadër, është me një vlerë, është marë një vlerë, ja ka dhe mdorë, ka ratë dakord personje dhe ka marë një vlerë të vogël mdorë, që nuk i hynë punë fare për të ndërbën ndërtimin e shpisë, në jashtë, po zotëri, në mendimin dhe optikën tuaj, si ka ecur procesi i ndërtimit një vit pas tërmetit? Kjo është ajo që diskutuam dje. More, mik, nuk ka ecur, more, nuk ka ecur, si mund të ketë ecur që janë mbi 80% e shtëpive të parregulluara? Si ka mundësi që 80% e popullit që janë për nga fatkesia tërmetit janë jashta, dhe pasaj si ka hec? Ai duhet kishte hec për 6 muaj, për 6 muaj duhet ishin regullu të gjitha, duhet kishin i të gjithë mrena, dhe duke pas lepun që kanë qu shtetet e uja, nuk ka hec fare. Nuk ka hec. Si mund të thuje kush se ka hec bukur? Asjer. Prandaj, unë do të kisha thënë dhe pak për lidhur me këto dokumentacionin e tokave të shumë shkurt. Nuk e kuptojmë se çfarë letrash do të bëhen, si mund të bëhen, nuk na e sqaruan në televizorat, nuk e sqaruan se çfarë kërkohet për ligjin e tokës tani. Çfarë kusht si do të paguhen për lekë dhe çem të pagesën, të kota ose të plota? Me qartë. Mirë, zotëri. Falenderoj, përshëndes për telefonatën. Do të marrim me tjetër opinion në studio. Votoni në sondazh.tv nga 1 dhjetori, pra nga e martë e ardhshme, mësimi do të zhvillohet i kombinuar në klasa edhe online, gjithmonë për ciklin para universitar, nga klasa e parë deri në gjimnaz. Ju duket apo jo një vendim i drejtë? Ka disa klasa do të vijnë të zhvillojnë mësimin fizikisht në shkolla të tjera, të kombinuar 2 ditë online, 3 ditë në shkolla apo e kundërta. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi.
Mirë më ngjesë, përshëndetje, urime për emisionin. Faleminderit, të dëgjojmë me kënaqësi. Nga na telefonon? Nga Korça. Nga Korça, okej, të dëgjojmë me kënaqësi, më thuaj. Për sa i përket temës, nuk jam dakord. Pse nuk jam dakord? Nuk mësohet mësimi nga televizori. Ta ndjekësh me celular, me laptop si i ndjekim ta. Po? Ate e ndjekë bankot e shkollës se prapë me zi mësohet, jo ta bëqa shumë. Po? E dyta, për punën e tërmetit. Më thuaj. Për ndërtime. Sa para ka marë shteti nga shtetit e uaja që ka dhen ndima e para, të ishte ndërtuar. Jo, ato 900 apartamente që sa e prishër atje, po 900.000 të ishte ndërtuar. Që se bën ata që kur e rëndimat për të berë shtëpit, si dhe mos shtëpit private, që ka patur njëzit. To? Që të mos ja jep të personave, sa për të kjo shtëpi, kaq, na parane dhe ngrije vetë, e kështë ngritur me vakë me kohë, e kështë njërë bërna që me kohë. To? Atere të atë pa kohë, atë pa të vovë. E kështë me të pa ndërtuar. Ta shi filloj të nda ndërtoj kë meja, se po vi votimet. E ta shi në fund të vitit, që është edhe ftohtë. Ti ta shi bërna, ato palatit, ato shtëpit. Ata ishi bërë me kohë, po që në rrenë paraja, që në darë paraja. Sa shtëpi u prisën, ku se është, andi filani, fiseku, urdo paraja. Sa kishe një vilë me dyro bajkuzinë. Ta ngrish, sa duhet, ne, se ka, ka logari dhe ajo, sa tullë, sa lasa, të sa liga kushton një, urdo paraja në ngrije vetë. E kështë ngritur shpinun, nuk e një e pa ngritur. Zëdrim. Që është këtu, e që gabimi qeverisë. Po, të kuptova. Se jo në sejnë të shikë të jo saliu me në edestatë, në bëri këte, në bëri atë. Jo, jo, nuk bëri asje. Fila piramidale i bëri saliu, i bëri dhe nanua. Kishë edhe parti socialiste, edhe parti demokratike. Të dy partit i bëndo gjera, të firmat. Edhe patës nana i futi edhe të. Kushe kisha të popli, gjatë heri e këta. Jo, kështë këtë kishë, njeri bërë këte, njeri mori atë. Ta që njerë dujë kam vetu sa liberisha firma, sa liberisha firma. Jo, jo, firma të jafën të terë. Ok. E ti po t'i shenë me që mos i dhje parat. Zotrije. I banja ti, i dhje pestika të tira ti banja ti. Mos e shizje lopën ti dhe i dhja ti. E mbetë pa lopë. Mbetën pa lopë e pa shpije. Mbetën pa shumë gjëra. Andi. Po. Kam edhe një gjë. Ma thuaj. Për të temën e këtyre që je për këto telefonata. Po. Më viri që një farja të temën. Diskutojnë temën për sot. Jo, jo. Veni një temën kjo. Alet e poplit. Pa temën fare. Okej, okay. Okay, po mirë, ato i kemi diskutuar, përveç temës, gjithmoni kemi diskutuar. Andi, po të meremi me tema, të tere flasim për politikë, asje nuk në për adet e tia. Okej, okay, jo, nuk... Dakor, dakor, përshëndes, falenderoj për telefonatën nga Korça, je i mirë pritur, pa tjetër që kemi dëgjuar dhe askush nuk pengohet që të thotë problemin edhe shqetësimin e ti. Ne kemi një temë dite, por e di që jemi gjithmonë fleksibël, pra për të marrë mendime edhe për çështje të tjera. Gjithmonë brenda paga shumë një minutazhi caktuar të mos zgjatemi pa fund. Mirëmëngjes, përshëndetje, flasim për mësimin para universitar në klasë, në shkolla edhe online. Ju duket apo jo vendimi drejt, është një zgjidhje dur. Përshëndetje. Përshëndetje zotë Andurime për emisionin. Faleminderit për telefonatën, unë të dëgjoj me kënaqësi, më thuaj. Gjithashtu dhe unë. Po. Natyrisht që masa që po merr ministria e arsimit sepse do t'jen efektive. Por, mos në shkoj mendje, zote Ani, se mund të zhvillohet të mësimi normal, si që zhvillohet në gjenja normale. Jemi në situatë lufte. Dhe duke qenë situatë lufte, qëllia po bërë përpjekë për gjithë rrugë të ndryshme, si që mësimi të zhvillohet. Ka lodoj mendime, dikush të të bëhet shpi, dikush të bëhet direkte në e gnej, ka vështërësi kërë situatë, zote Ani, do t'jetoj me këtë vështërësi. Mos kërkojmë qishrën e jelë. Nuk mund të shkoj dhe mësim dhenje në atë nivel ku është gjenje normale. Pra të është dhe jërë, për dërsa jemi gjendje lufte, do të përshtatimi gjendjes aktuale. Do të bashkojmë gjithë të një zëri, zëtë janë të mbështesim qeverin, ministrin e arsimit, se ashtë një qeveri dhe ashtë një ministrin nuk donë që i popullit dhe të këtë të lashe. Po ja që u kriju ka situatë të shi. Dhe apurë të bashkojmë i të kalojmë të situatë. Pra, jemi, zëtë janë, do të këtëj gjithë, sepse jemi pari një lufte të tretë botërore. Po? Përna e duke qenë në këtë pozicion, mendoj që ministria ka bërë zhjede në duke.
ta bëj prova, ne po ecim në rrugë pa shkelura. Mund të dalë një metodë tjetër më mirë. A ka më mirë të tjetër? Po herë për herë kjo situatë është. Vë zotri, të shqetëson kjo situatë në qytetin ku ju jetoni, banoni. Zbatojnë apo jo rregullat, masat anti-Covid, çfarë shikon në sytë lirë? Zoti Andi, unë jam në rrethinë të bashkisë Durrësit. Po. Dhe unë jam jo në qytetin zonë rurale, do çdo këtu po zbatohen në mënyrë rigoroze. Mhm. A e kupton? Por ne shqiptarët jemi pak kryeneç. Dhe na ka përfshi pak edhe kjo rrymë politike, se disa politikanë vijnë, disa të tjerë jo. A e kupton? Mi po këto s'kemi zbatë në politikë, këto njështë duhet zbatojt gjithmonë ozime gjeshtë dhe teknikë vërdan i konvitit. Dhe parlentu, pa marë parafyshë që atë x të pojmë cilioni. Këto nuk e në ozime dhe gjemi, këto e në zilet e këshirë dhe teknikë, dhe këto duhet zbatu. Tukë e në zonën që unë banoj, duhet zbatojt. Mirë, të falenderoj. Jo të lutëm shumë, do më nëshë dhe i minutë. Ma thua, shkurtimisht, po. Po lëgohet shumë në kodë vojnë për shtypën e për gazeta e medjet e juja që për pozicionin e Zotin Basha. Lërin i Zotin Basha se bëllë bëmë ka ponë, letë bëje sa shumë suma bëmë atajnë. Letë bëje e ashtë e një qemi, sepse shefon të rëndinë e thotë ku të binë për shtetë do të bëje atajnë këtejte. Gjera gjepëra Zotin Andi, gjepëra, unë shofë të në zonën ku banoj Zotin Andi, unë jam afërsisht zonën Shijakut. Po bëhen ndërtime të mrekullueshme në qytetin e Shijakut. Edhe bërë mirë që ishte gazetari ju i madh e pasqyrues, jashtë zakonisht mirë situatën në Shijak. Kjo është situata, zotë Andi. Dhe mos sa përblosim, mos e injorojmë këtë punë që më bëhet nga ana e qeverisë. Mirë, të falenderoj. Falenderoj, përshëndetje. Të lutem që të kemi mundësi të marrim edhe të tjera mendime dhe opinione. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Vërë, marrën telefonatën e radhës, vëdojnë së nda shpik.tv, komentoni në rritët sociale për ashtu. Mirë më njësi. Unë të gjë mirë. Alo. Po, përshëndetje. E vëndi. Ule pak zërin e televizorit. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Po, a uli, po, dëgjoj, dëgjoj. E ule zërin e televizorit. Po, e a ule. Më thuaj, si e njërë, si të kam. Për zotën, ma mirë diqa frenër zotit. Shyshyr, shyshyr, më thuaj. Deshta me thonë për te... A gullar? Po, më thuaj. Për temen, ma mirë se din ministria, arsimit në zdina zonat punë, një. Kurse, ku deri kur mund përdojse këta zyrat e shtetit shkodën, po? Ose mund të shvizdojnë, ta që i konë zyrët e shtetit në Shkodër. Po? A ka kun lisë që mund të hape të krime? Po që fa? Shkëtë për shumë me marë kambin, drejtore shpitalit, drejtore shkambës, dhe dhjo është për dhjetët për në këfyrë që vojë përgjigjet. Po? A ka fatë kja punë që deri kur me pritën? Po? A ko njëri që shpetëzën zyren e shtetit pa i shpjeku në kërkuj ashtë i loj halit, më da. E dalit e mshetisit me polistrata, e t'i bo vita në thes, e shpija në Kanada, e t'i hek njërzit për i punit, e t'i rrurë shvete. Po? A ko akun bëllë faqimu, a ko gjikohat kun, a ko gjikohat kun, më burë. A ko shtetë kun mi bëllë faqimu, kja thujnë e dirama, e dirama. E dirama, unë jë mënku e dirama, ja kam që letën fotografinë, kam folë me dhe këfëra, nërë shpiti, unë e për nështës, ata me doa në rrushën. Po të është nuk mund ka platon të e dirama, burë, e dirama me lanë rëhatë të rezit vetë, për muja prisë do t'i muar kota që t'i binë, ati njeri. Okej. Që unë e kam njohë qysh në të përëtë që jam kënë për të gati të në koritë. Okej, mirë. Ate t'jotin. Mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën nga Shkodra edhe të uroj një ditë edhe fundjavë të mbarë. Do të shojmë disa komente në rrjetet sociale edhe për temën e ditës, po ashtu por edhe për çështje të tjera. Haki Shkopi shkruan për shembull, po çdo gjë që bëjnë, thotë mundohen për më mirë, thotë se kësaj flame nuk po i vjen fundi pa ardhur vaksina. Gzim Murati shkruan, mirëmëngjes Sandi,
Mendova thot se SPAKU është krijuar për luftën për korrupsion thot të politikanëve, por ky që nga krijuar kundër rishfeteve të policëve që është kundra vajtje. A keni thot informacion se kur ngrihen strukturat e drejtësisë për luftën kundër korrupsionit zyrtarëve të lartë të shtetit dhe të politikanëve të vendit? Patjetër gëzim që SPAKU dhe BKH-ja është edhe për korrupsionin në nivele të larta, por deri më tani janë dëshkuar pra vetëm drejtuesit e mjeteve që tentojnë të japin rishfeta po tentojnë të korruptojnë efektivët e policisë. Se kur do të kemi qoftë edhe një nga ta peshqit e mëdhenj, kjo mbetet për të parë. Por këto janë strukturët, pra SPAKU dhe BKH-ja, këto janë ato që do të jetojnë edhe korrupsionin në nivellet larta. Mirëmëngjes, përshëndetje, marrim një tjetër telefonat në studio për temën e ditës së parë. Urdhëroni. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zonjë, lutem afro pak në telefon që të kemi komunikim më të mirë. Përshëndetje. Flasin aty gjithmonë për Lul Bashën, për Sali Berishën, flasin gjithmonë. Kur ishte në pozitë opozita që është tani, shqiptarët u futu në NATO, bën liberalizimin e vizave. Edhe shumë e shumë gjëra të tjera që këta personisti që vrasin për ditë nuk i din akoma. Ka vrarë, thonë, Lul Basha, misionarin. Po ky kryeministri tonë i vret shumë, i vret me pambuk, pa e marrëvesh, për ditë bën vrasje. Nuk e din këta që bën për ditë vrasje? I vret nga uria, kë për ditë. Për ditë klasin të njëtët personat, edhe kam e këto gazetat si, e oqe edhe gazetën Telegrafe, gazetën Mapo, e gjitha gazetat. Lezon vetëm tre gazetat e Diranës lezon. Pse si lezon gjitha gazetat? Po? Pse si lezon gazetat? Unë lezoj gazetat që mërinë në redaksi. Po mirë pikërisht, që nuk të mërinë vetëm të këto gazetat? Po, nuk e di. Po, duhet ta dish pra. Më thua, e këti qka tjetër? Edhe sa për këto shkollat që thua t'je kevan të nësot. Kotja është edhe mësimi që ven për shkollat se zben fare mësim se një rrugu vek t'a prindrit, kanë nga 3.000, një orë shpjen njerin, një orë shpjen tjetrin, e mbet në rrugu vek t'o nënat. Asë mësim bet, asë gjë nuk bet. Kotë sa ma një rrugat edhe t'a mësuesit. Më shumë për atët kjo pandemija këshu rrugu vek kur shëtisin për t'marët për t'shpëndëzënsit në për shkollat. Asë gjë nuk ven, se përsa i përket e këtyre banove të tërmetit. Po ne marë, për dit i shikojnë këto emisionet më stopjen e bumje, teksikësje, që dalin ati familje të rinë akoma për qadra, e një për ato gërmadat akoma, si ka neqër i netre, si ka meqër mbeturina, si ka neqër akoma, ka punuar e dirama. Po qëfar punë e ka bërë, more, një vit, 1 miliard e gjysëm ka marë vetëm nga shtetët të linë, nga individet e nga ata shqiptarë për shqiptarë, se kanë... Zonjë! Po. Po të në kështë ndjekur edhe ne, di report televizionet dhe ne pasyruam historinë i familje që vion dhe djeton dhe në qadrë, ishte i familje në fush milot. Kështu që... Po, si gjithë stacionit të kam parë, unë edhe i kam pasyruar. Ku është puna e këty një vit, i thonë një vit njëzë për qadrë, ufton oti, po të rinë përshërin për qadrë? Apo të filloj të bëja tere kur janë zgjedhje që jatë që bëra unë, të marri famën a i. Lerin e diramën të punoj, të ta lerin e dir ta ma mirë, thonë, për konvencione dhe për këta hajdutët që ka pas, se asë gjithë ka bërë për të popu. Pas i gjë, një gjë të mirë, thonë. Edhe pensionisët, nuk ja uri pensionit të afel me ndjenë, sa ju e di që votat i ka nga pensionisët të mara. Apo zove nga devove e zonja dhe kam të ndyrë, dhe në vdekje jam të me dirame, me mërë të 7.000 lekë vjetra. E të afel me ndjenë pensionisët të arojnë, nuk rritet pensioni, pa të apo digin edhe të tjërët. Okej, mirë, të falenderoj për telefonatën, të përshëndes, jemi pritur në program, marim një tjetër opinion në studio, flasim edhe për mësimin, për arsimin para universitar, edhe ky lloj mësimi kombinuar që do të bëhet, pra ky është marrë vendimi nga 1 dhjetori, ju duket apo një vendim i drejtë, si e komentoni mbi të gjithë ata që janë le të themi të përfshirë apo të interesuar për këtë çështje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë dhe me kënaqësi, më thuaj lutem cili është opinioni juaj. Lidhur me temën. Po. Unë nuk jam dakord për mbylljen e shkollave, pasi nuk janë mbatur infeksioni. Derisa nuk mbyllen fason e rit, që janë mbatur infeksioni, pse duhet mbyllen shkollat? Është ndryshe mësimi online dhe ndryshe mësimi në klasa. Po? Lidhur me... Jam plotësisht dakord me këtë zonjën që foli. Me ardhjën e Lulzim Bashës si kryetarë i shtetit, do hapet një punë e madhe, sidomos për argjendarit. Pse? Sepse janë të detyruar të provojnë 3 milion
Luk Floriri. Gjithë popi do jetë i kënaqur me të. Edhe fundit, unë desha ta uroja zonja Monika Kryemadhi, e cilja arriti një fitore bindëse në zgjedhjet për kryetare të LSI-s, e cila e mundi thellë kandidatin tjetër për kryetare, zonjën Monika Meta. Pra zonja Monika Kryemadhi fitoi bindshëm ndaj kandidatës Monika Meta. Bravo i qoftë. Okej. Okay. Përshëndetje. Përshëndes, të falenderoj edhe unë për telefonatën edhe për mendimet, pak në këto të fundit më duken pak me ironi. Për arsimi të edhe opinion, votoni së ndash për këtë vë, komentoni përshëtu edhe në rjetët sociale. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, edhe nga ime, më thuaj të lutem cilë është mendimi juaj. Më pëlqeu mendimi i zonjës, dhe pse në formë kritike, po nga njëherë kritikat janë për të menuar në gjikot. Absolutisht, absolutisht. Në kote tjetë. Ajo që unë nuk jam hiqë dakord me mbyllin e shkollave dhe pavarësisht se jetojmë një situatë të papërshtatshme dhe jo veç në Shqipëri për në marë botën, por unë jam kundër kësaj. Por duke u folur për daljen e vaksinës, unë në diku në edhe e kam shpre, unë do të doja si proven e vaksinave të u bënd të spari në politikën shqiptare. Dhe këte do të akërkoja si të bashin në rrasin konkret ata si janë kompetent për tërhjekur këta vaksina dhe të bashin proven në këte form. Nëse vaksina funksionan duke ba proven të politikanet, atërna popli ashtë i sigurt. Nëse vaksina nuk funksionan duke ba proven për sërit e politikanet, atër Shqipëria pështan. Pra dhe me thanë për të dy rastet ne jemi të pështuar. Por flitet se do të vinë 3 lloj vaksinash, dhe nga që vinë 3 lloj vaksinash, me lanë me zgjilë ne cilën vaksin me ba politikanët, dhe jo me ba ata vaksinën e përzjallur, sepse atëherë do të dalin me ba ne vaksinën e tretë. Duket ka të ruar një ditë bukur, respekte. Kisha i këtë sugjerim për qytetarët e mi, respekte, se jetojmë në vendin e çuditërave. Heqarë të kuptova, të falenderoj për telefonatën. Jemi në studio, vejmë komunikimin së bashku, vejmë programin shtypi ditës dhe ju, me temën konkrete që kemi gjithë mëngjesit sotëm, edhe mendime për çështje ndryshme që kemi marrë. Për temën mund të votoni edhe në sondazh.tv, flasim pak për shkollat. Nga data 1 dhjetor do të zhvillohet mësimi i kombinuar në klasa edhe online. Ju duhet apo jo një vendim i drejtë, ishte një sugjerim, një rekomandim i Komitetit të Ekspertëve i Ministrisë së Shëndetësisë edhe paga shumë i miratuar edhe nga Ministria e Arsimit. Në 271 vota, pjesa më e madhe, 64.6% thonë që po, është një vendim i drejtë që mësimi zhvillohet qoftë në klasa, qoftë online në mënyrë të kombinuar, 25.8% thonë që jo, edhe 9.6% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di, ndoshta nuk kanë diçka konkrete për këtë çështje, pra nuk kanë fëmijë nëpërmbesa që janë në shkollë. Mirëmëngjes, përshëndetje, marrim telefonatën e radhës, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Yes. Të përshëndes edhe unë, më thuaj, lutem, cilë është opinioni juaj? Shikoj një, mbas një viti e kapëm linjën. Po? Mbas një viti e kapëm linjën. Të dëgjova? Mbas një viti e kapëm linjën, thëmë. Të dëgjova? Po mendimi jemi është që shkollat edhe mund të mbyllen. Se të situata është e rëndë. Po? Kështu që... Uj, ke diçka tjetër me që e kapi linjën pas një viti? Po kam diçka që ata telefonus e tu, ti më mirë shiko, ti jetë emisioni tema e lirë se... Po ty, unë nuk besoj se të pengon tema për të më smarë në telefon, ose nuk besoj se dikush, apo dikujt që ka dashë të klasë për diçka tjetër, je kam dërprerë fjallën. Jo, telefon, kemi një vitin edhe që i bijem dhe s'na shru. Po mea, jo, është tjetër gjë, unë flasë në studio në momentin që e kap linjen. Në këtë moment që ne po të diskutojmë së bashku, më thuaj nëse ke diçka tjetër për temë të lirë edhe unë do të dëgjoj me kënaqësi. Diçka tjetër, personat që marrin në telefon... Po lëri personat që marrin në telefon, a ke ti diçka tjetër, një hall, një problem, një merak, më thuaj. Një merak? Po.
me zi po presim datën 25 prill që të heqim këta që janë në pushtet. Mirupafshim. Okej, të falenderoj. Të përshëndes për telefonatën. Jemi pritur, marrim një tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Andi. Mirë se vjen në program. Thuaj, lutem, të uroj një ditë fundjavë të mbar. Ka ndonjë kështu? Afro pak në telefon. A ka ndonjë kështu në një program për emisionin apo thjesht? Jo, ti e di që ne kemi një temë të flasim për shkollat. Mësimi do të bëhet i kombinuar në klasa dhe online, duket apo jo vendimi i drejtë? Po jo, ato me ato shkollat në online sikur ngjenden shumë mbrapa. Me mësimet. Po. Nuk e ka atë efektin e klasës se sa e televizorit, më kupton? Mhm. Kjo që po thjet për një temë tjetër, mas andaj. Po më thuaj çfarë mendimi ke apo çfarë merako ke, më thuaj, të dëgjoj. Për shkollat, për mendimin tim duhet të mbyllen. Duhet të mbyllen. Mhm. Duhet të mbyllen, normal që duhet të mbyllen se kemi frikë prej fëmijëve. Mhm. Prej smundjes, smundja e sheshit. Mhm. Megjithatë, nuk është kjo epidemia ka rënë gjithandej ti Andi. Po, patjetër. Epidemia ka rënë gjithandej, po epidemia që ka rënë geneve është shumë zorë që të bëhet ky vend. Epidemia jonë është drejtimi i këtij vendi, Andi. Mhm. Po abuzojnë me çmimet. Po abuzojnë me institucionet, janë shkatruar totalisht. Po. Sidomos tani që nuk kanë kontakte, bëjnë, e thonë apo si punë aty e kam topin vet, do ta gjuaj vet. Mhm. Me fjalë, nuk e kushton një shtet pa gjyq, pa drejtësi. Këta thonë për çdo gjë drejtohet gjykatës, në një kohë që gjykata nuk ka. Kështu që është bërë një rrumpall andi, një ja, këtë stopi atë nat, e kam thënë, çamundi thosh ti që thosh ti që pi ujin çezëm thoshe. E pi ujin çezën e Bovillës, që Bovilla është e qelbur. Është e mbaruar. Biles janë disa lokale që përdorin në Tiranë ato ujin e Bovillës, sa e vën hunda nit të çan atë hundën. Ti do ta kesh provuar vet. Kështu që ai thot pin çezëm të Bovillës. Me fjalë gënjeshtra e pa, ai mund të vazhdoj drejtori shtetin andi. A mund ta drejtoj shtetin ai kur gënjen gjithë popullin na televizori un pin ujin çezëm? Po. E lëret të tjerët mos andaj. Po të fillosh që të pren. Unë nuk e kuptoj me çfarë premtime do vi ai. Se ai të gjitha ato premtime që i ka dhënë ti andi asnjë nuk ka mbajtur. Të thot një. Mhm. Ju ti jepni andi, e kam thënë të gjitha ato që ka premtuar ai në fushat, edhe merr përgjigjen vetaj. Ai edhe ata të tjerë që kanë 30 vjet andi. Ky është vend krimi andi. Por të ikin, po na ikin fëmijët andi. Çdo gjë po shkatërrohet andi. Administratën po shkatërron vet. Shko atje ti hipoteka, çfarë bën ai drejtori dhe ndrejtori i atje teatri epoka atje në Rinat. Dhe edhe drejtori në ndrejtori punoi me sekretar andi. Është shkatërruar çdo gjë andi me hipotekën. Po shkon në gjyq. Po pse do shkojnë në gjyq? Shko ti në burg që ke bërë një gabim kur e di që vën polici, e kam thënë apo sigurisht, polici duhet të jetë sigurt më andi. Mm-hmm. Do të jetë sigurt më, më vjen se nuk është populli, nuk është bakti. Më kuptove? Është qartë, shumë qartë. Kur ve polici e kam thënë për plaset me qytetarin, të flasësh si qytetar, si jo si kafsh. O identik kafsh. E kam thënë apo jo? Kafsh si në 90-ën. Të më falin ata që bëjnë detyrën, po një pjesë e mirë e policëve janë të mbaruar andi, nuk e meritojnë atë kapele. Kan veshur rrobë, nuk kanë vënë rrobën edhe tallin. Vër gjoba si që të qefi, andi. Jo, shko, zëtri. Urdhra. Jo, thjesht diçka, një loj konstatimi shumë vogël për të përfunduar bisedën së bashku. Po. Mua më duke interesante kjo që ju thatë, sepse me të vërtet kjo çështje që ke një shqetësim në filan institucion të thonë që ose ke ankesë drejtori gjykatës. Përveç faktit që është si është drejtësia. Ke një shqetësim në institucion tjetër të ndrejtoj gjykatës. Tani, njeriu i shkret nuk mund të drejtoj gjykatës për çdo gjë, kështu që secili institucion po të zbatoj ligjin edhe rregullin, nuk jep se shkon për çdo gjë në gjykatë. Kështu që kjo më duk pak interesante. Pikrisht pra, e kupton, bën kanë bërë gjëra flagrant mandi, më kupton apo jo? Kanë bërë gjëra flagrant mandi. E kupton gjëra që e kupton apo jo? O zotni, ka diçka. E kupton konkretisht kur ke marrë diçka dhe ke ngjen plane, ke metra, me hipoteke, me çdo gjë. Që të thot, ja rruga mërë, ja ujku, ja gjurëmët, po. Kupton? Ta nuk ndjekin ujku në mandi, ta ndjekin gjurëmët, ta ndjekin pjesë, po që mbaj njëri tjetëri në mandi. E kupton, hapur fare mërë, andi, unë kam e një diçka, e kupton, kemi konurur diçka, unë jam shumë i keq, e kupton, për drejtësinë, andi, edhe po ta them, e kupton, apo jo,
si që kërkojnë të gjitha ta Enver Hoxha sot, se kërkojnë Enver Hoxha sot ata? Më thuaj, përse? Përse Andi? Përse na kthejnë prapa mbrapa 30 vjet? A mund të shtyhet me këtë Andi? Vetëm kaq thuaj. Më thuaj, jo, kaq, jo, është e qartë. Por sot nuk po e prishin më ata të mëdhenjtë, hajdut ne ma, po e prishin ta të rinjët Andi, e këtë këta mosha e re, që duhet ta mbajnë, duhet ta mbajnë. Këta duhet marrin shtetin dorë, këta po shkatrojnë Andi. Më kuptove? Të kuptova, të kuptova shumë qartë. Këtë po, e për çfarë po e bën ai? Po e bën për votën Andi. Më kuptove tani, vetëm për votën, çfarë okay. Të vendit. Kështu që ky vend Andi është shumë zor, e kupton apo do luftë madhe Andi. Okej. Okay. Edhe një fjalë Andi. Këta që kanë drejtuar shtetin 30 vjet, inshallah i nxë ajo derë, e kupton që i kanë dhënë në dritë, sepse ta do ta kenë shumë keq Andi. Okej, okej. Mirë zotëri. Mirë të përshëndes, të falenderoj. Kënaqësisht diskuton së bashku, po u zgjatëm edhe disit, marrim një tjetër mendim dhe opinion në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem, cili është opinioni juaj, të gjë shumë mirë? Opinioni është se shumë gjëna këtu po bëhen pa përgjegjësi. Po? Vetëm reklama e mashtrime e asnjë gjë reale nuk bëhet. Mhm. Po bo një vit nga tërmeti, shumë njërës kanë gjelu në qatër, shumë njërës po vujnë nga vashëria, vetëm vashërime e propagandë banë. Po? Nam një gjumë atë spiropalin, vetëm propagandë banë, vetëm propagandë, asni gjanë realitet nuk thotë. Po? Përnej populli, këmë një dhe menjen, 25 prilë, ti vërë gjishtin kokës dhe shohë alternativën më të mirë që është për këtë popullë. Mm-hmm. Nuk okay. Duhet mbashtrimi, duhet gjanat që ti mashtë parasisht ti realizojsh. Jemi me propagandë, zbohat gjanat me propagandë. Okej, okay. Mirë zotrit, përshëndes, të falenderoj telefonatën edhe të uroj një ditë mbarë. Malim një ditë opinë në studio, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Je përgjumësh sapo je zgjuar apo ofrova pak telefon që të dëgjoj më mirë? Po zgjona më mirë, po për sa i përket cilë emisionit që jepni ju. Po. Tani për sa vez virosa mirë të e kanë zgjerë vetëm të studentat. Mhm. Edhe kur dali njerëzit në rrugë që bitaj, për shembull për maskë. Kurse edhe për klupe jo, virusi a ka ardhur me rekomandim që ecën rrugës dhe nuk lejohet në kafe, nuk lejohet në treg, nuk lejohet grumull ka kambos. Po. Kto kanë heq orarin e natës. Orarin e natës ai orar që kanë heq to duhet hiqet edhe po se virusi se natën njerëzit s'kan çet. Çalipin në për rrugë. Ato janë kundra familjes ato njerëz që dalin 12 natë në Evropa. Po. Edhe përsa i përket Shqipërisë, ma mërmenja tje disa një sistem një partijak. Në sistemet një partijake, në gjithë dhe gjithë e banë shteti. Se në ekonomi të regu dhe tjetë opozita që e kontrolën shtetin më shumë. Opozita të këneja nuk pitet. Janë kryu disa parti treja, kryem parti treja. Parti treja me personaj djetër a ka në shtetë. Kur krijohet parti e re, duhet student që të kjetari partisë. Po? Jo, si jo zemi në të pavit, ne kemi prëvu ata 20 vjetë ka kriju parti 3, po ato trunë ka ajo. Edhe në ekonomi 3, ku ta dita të ekonomistë. Edhe greva që u bon, edhe për naftë, shtetë janë regulatorë. Aji, gjdo personash që futet, gjdo oligak, jetë licencën shteti. Po? Se tha aji, tha jo, tha... ka privati. Privati zvin pa i dhon licencën ti. Ti e kontrolli. Kur voton populli nuk voton për privat, voton për shtet. Prandaj këtu në Shqipëri është gjithë monopol. Çdo okay. Sen, nash në treg, nash farmaci, nash çdo ku të shkosh e ke monopol. Mhm. Okej. Okay. Edhe ku është sistemi një partijak mos kërkojnë populli gjon. Dakor, të mirë zotëri, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën dhe mendimin që ndam së bashku në studio. Marrim një tjetër opinion. Urdhëroni. Votoni sondazh PKV. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi zotëri, të dëgjoj shumë mirë më thuaj. Po tani këto problemi i këtij mësimit, ne që të flasim me kompetencë nuk jemi në gjendje dhe siç
e ka parë komiteti që merret për këto çështje, mbase mund të jetë më pranueshme. Po. Megjithëse mësimi edhe në shkollën, po të dhënë, ne po i shohim, sidomos gjimnazet. Gjimnazet nuk kryen asnjëherë, nuk kohë qetësie, nuk kohë këtu mësim të rregullt. Ata çdo orë të lirë ose po mashtrojnë hiç, e kur ishe në rregull rrugëve, grupe, grupe, skena të pista, fjallorë rruga qërorë, këtë kanë pra. Po? Jo se u pre dhe u be online edhe u be nami. Ata edhe në atje në bankë, të mos kanë marë edhe po prodhojmë në i brez të edukuar, po? Që tjetë nesër e pas nesër në gjendje të mirë. Po? Edhe një vrej që kam, jo, edhe një kam, një këshillë për ju, zoti gazetar. Më thuaj. E është një qytetar që vazhdimisht, kur ju merë, ju cilëson me emrin Shoku Andi. A ju nuk e thotë me dashamirësi, e thotë me një qëllim duke ofenduar në rastar kanalin, që kanali juaj nuk është në vijin e që doa i zoteria për të mbrojtur kërimet, banditizmin, kërimet, për për të papës. Zotrim, të mos shkojnë, të mos shkojnë jo, është largë. Jo, e kam me këte qëllim, nuk e kam me atë. Edhe nuk eshtë, nuk jam dhe akord, që 97 në firmat piramidale i benë të gjithë. Jo mërë zotëri, thuaj ati zotit që thaj nga Korqa. Firmat piramidale kanë bazën Sali Ram Berisha, i cili me zë dhe me figurë, tha parat janë të pastra si ujtë e liqenit ose të detit, tha edhe populli u lëshua. A që kishte kapacitetin, se a i e bombardoj këtë popull, si kur anijet, vaporët, okay, të tërë do linin para, dhe sot ne e themi, jo, jemi të gjithë bashkë fajtor, jo, mor, jo, fajtor është përteja e asaj kohë që e shkatëroj ekonomin, dhe pasojat e saj do t'i vazhdojnë me njëra vitme, jo, 23 vitme. Ok, mirë, zëdri, mirë. Kuptova, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, mendimin që jam së bashku në studio. Në këto moment shojmë pak rezultatin e sondazhit edhe do të zhvendosim me qarkullimin e automjeteve në kryeqytet me shumë interes. Nga 1 dhjetori pra mësimi kombinuar në klasa dhe online, ajo duket apo jo vendimi i drejtë. Në afërsisht 300 vota që janë deri më tani, pjesa më e madhe 64.2% thonë që po, është një vendim i drejtë. Vijoni të votoni, bëni pjesë e programit edhe në këtë lloj forme. Zhvendosemi momentalisht pra me qarkullimin e automjeteve në Tiranë. Lidhemi me Eldin nga Taxi Lux Albania. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes. Ku ndodhesh në qarkullim në lëvizjen këto momente dhe çfarë situatë kemi? Okay, do të presim pak çaste. Këto janë pamjet që kemi tek zona e rrugës Kavajës. Kjo është dinamika e qarkullimit të automjeteve tek zona e rrugës Kavajës. Pra, nuk e di nëse mund të flasim apo jo për trafik. Të paktën me këto pamje që ne shohim, sepse pjesa më e madhe e automjeteve janë ndaluar në semafor. Këto janë pamjet, gjithsesi Eldi na informon më shumë në këto momente në lidhje me situatën. Eldi, jemi në komunikim, më thuaj, lutem, çfarë situatë kemi? Po, Andi, përshëndetje edhe një herë, mirëmëngjes. Aktualisht kemi pak situatë trafiku, por më shumë e shpërndar dita e sotme. Mendohet që dita e sotme, Andi, të kemi dy modele situatës trafikut, o lëvizet në mëngjes, o lëvizet në basë orës 11, por besoj që lëvizet në basë orës 11. Me aksit kryesore jam të rruga Kavajës, shikoj që ka një prurë dhe një dyndje nga kombinati drejt pallat me Shigjeta, shumë e rënduar situatë e trafikut, zona e Zberishit dhe ka të pamundur zona e Mistomam, ish Mistomame, të shpostojmë dhe tre dëshmorët, dhe ky kryzim paraqitet me trafik të rënduar, pra duket qartë
që rruga e Kavajës Sandi paraqitet shumë problematike e krahu që vjen për qendër. Ndërkohë, pjesa tjetër udhëton me fluks të lehtë trafiku, tre dëshmorët dhe i qarkullueshëm deri në 6 minuta drejt zonës kombinati, pra duke përkthyer qartë që më shumë ka probleme duke ardhur për qendër sesa duke dal për kombinat. Ndërkohë, rruga e Durrësit Andi mund ta përshkruash nga autostrada deri tek Teodor Keko për 4 minuta. Nuk ka trafik dita e sotme duke ardhur nga autostrada deri tek semafori që ndan Unazën e Re me ish fushën aviacionit. Andi zero trafik. Pra kush na ndjek këto momente edhe për dalje Tiranë nga zona Teodor Kekos numërohet numri më i pak i mjeteve ditën e sotme. Ndërkohë ka probleme sot, unë do sugjeroja Unazën e Re për dalje Tiranë sepse rruga Dritan Hoxha Andi është e pakalueshme. Nga Zoguzi për të shkuar për dalje Tiranë të duan 18 minuta deri 20 minuta, çka përbën që rruga Dritan Hoxha ka trafik të rënduar. Ndërkohë që pjesa tjetër që vjen nga semafori Laprakës qendër numërohet numri më të pak të mjeteve. Rruga Elbasanit zero trafik nga Sauku deri në qendër Andi mund ta përshkruash për 11 minuta, një distancë jo më shumë se 3 kilometra dhe përkthehet qartë që nuk ka probleme. Fakulteti Ekonomik Filologjiku 60 sekonda na jep mundësinë deri tek kryqëzimi rrugës Ismail Qemali dhe më poshtë drejt Unazës nuk ka probleme. Segmentet e Unazës na kanë dhënë pak çrregullsi ditën e sotme Andi. Kryqëzimi Domozë Farmacia 10 kemi tre kryqëzime me trafik, kemi bulevardin Zhandar të bllokuar. Andi rruga Bardhyr nuk ka probleme, ka pak fluks trafiku pjesa që ndanë dy lagjet, si që është Kino Studio dhe zona e Porcelanit, me egzaksisht nga zona e Varit Bami drejt Unazës, paraqitet me trafik, por dhe nga shkolla bashkuar drejt, më sakt, rruga Alia, si drejt e kryqëzimi rrugës barikadave, paraqitet dhe jo me trafik. Unaza e Vogër nuk ka probleme, bulevardi Zogupar, dëshmorët e kombit, Bajram Curi dhe bulevardi Gjeshfishta nuk kanë zhvillime, vetëm pak bulevardi Bajram Curi pranë urës drejtorisë policisë Andi dhe i kalushëm drejt zonës Brylit. Ndërkohë mund llogaritë në këto momente Andi 30.000 mjete, 25 deri 30.000 mjete, çka mendohet që në vazhdim, në besoj që në lidhjen e dytë do ketë situata akoma më të ndërlikuara sepse lëvizshmëria është shumë e lartë Andi, vetëm që ka një shpërndarje të trafikut pa krijuar zinxhirin e bllokimit, por që besoj që gjithë kjo javë Andi, në fakt jemi pra në fundit muaj që mendoj që mund të lëvizej pak më lirë, pra besoj që festat e 28-29 nëntorit, duke qenë dhe ëna dhe marta pushim, Andi sot pritet të ketë një eksod në Tiranë. Ëna e marta janë pushim, flasim gjithmonë për bankat e niveli 2, shkollat dhe administrata nuk janë punë ditë në ëna dhe të martë, dhe normalisht që pritet që më shumë të ketë trafik dita e sotme. O mund të ketë në mëngjezi pak i shpërndar, por ju garantoj lidhja 2 dhe mbas orës 11 Tirana do ketë maksimumin e saj trafik të rënduar. E qartë. Mirë, le të përshëndes, falenderoj për këtë komunikim të parë, me interes presim edhe lidhjen e dytë. Flasim gjatë mëngjesit sotëm për shkollat, për arsimin para universitar edhe me vendimin që është marrë për vimësinë e procesit mësimor. Nga data 1 dhjetor, pra nga e marta e ardhshme, do të kemi një mësim të kombinuar apo të alternuar mes klasës edhe online. A ju duhet ky një vendim i drejtë i rekomanduar nga Komiteti i Ekspertëve dhe i pranuar nga Ministria e Arsimit. Në 311 vota, pjesa më e madhe dyrish kanë votuar 63.7% thonë që po, është një vendim i drejtë. Marrim telefonatën në radhës në studio. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni, përshëndetje. Alo? Po, përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Përshëndetje, Andi. Mirë se vjen në program, nuk e di, ke një mendim për këto të shkollave, apo ke diçka tjetër? Shkolla, po mendimet janë shumë dhojshme, më Andi, po qeveria qashë jeta ka merë masa, po kja fatkesi se si janë ka bashkëpunojnë të në partit bashkë, po rrinë t'i okuzunjën e tjetë, në kja është fatkesi, po për ne kanë përqa, po për jashtë me i tjallë asma atas, që dion, nuk janë, këj popëla që rëdit. Asë nuk e din se ka kërë vjene mira, asë ka kërë vjene keqa. Qeveria punën. Po do të punojnë edhe popëli për me një mua qeverin. Pra, në që ose ata specialistat e kanë dirë se fëmija nuk do shkojnë shkollë, do shkojnë, që farë më arretash. Po që kishin bo partia tjetën që ose ishin që në vend të ne?
Po e mëtonë e brotën kjo punë, mërë, këta janë ka jetën si mas njëni tjetëri. Po? Pra nuk kanë nim, këtu duhet me pas nim, jo fërkime, jo akuzë mas akuzët. Pra, kur dësh me akuzuat tjetërin, duhet me pas gjonat taman reale. Jo me akuzu këtë, me sho njëni tjetër në për studia, se atë tërp me njëkush, me dalë në për studia, me sho një kryeministër, me sho një zëvend, me sho një gazetar, kjo nuk e di ku kanë kulturën, edhe si do të marrë kulturë po për pejtëne. Pra fëmin, në fillim po atë më thonë, 14 vjetë e poshtë, kam një të huaj kjo këta shqiptarë, se këta janë ka akuzuar njëni tjetër, dhe se janë kërkën të rëzi, pra si nuk shtjesë mundi njëni tjetërit. Po, pse me lënë shkollën për mas me e bon, jetë atë vëzhë, të thujmë, në 15 vjetë e poshtë. Po, a ka shkone për kafe, a i po me lënë shkollën të në ditën i kene për lokale. Fëmi, gra, varza, dresh, birë, plët i kje lokalet, një, unë se di që janë ka fitojnë. Pra një atë listje, vend qeveria, për menimin tem, do të aven për të listaj, edhe për qeveritarë, edhe për ne si janë a popull. Po këtu, diken gjëbisin, diken nuk e gjëbisin, këtu ashtë i korrupsioni pa marandi. Këtu pa këfilu o poplin tru, për me kënë poplin sin qirë, mas me përnu e rrëfshetat, ne nuk jena ka bojmë herë. Okay. Ta shpako. Shumë shkurë, për shpako, flutëm. Mirë ma mirë, shpako, shkone shtjen bërgë. Një zëtni, si belta provokon policin, edhe po mirë o bojnë, se marrën rrëfshet, marrën, se për një rrët e kaj 150. Ne pësët muaj zët, edhe ashtë i të të ruëmi shkreti me vonë 10.000 lekshin, ose 20.000 lekshin, sa korupcioni pa pamë këto. Pra, sa më shumë u bu ligjet, këtu bëhet korupcioni më i masë. E në mësu me korupcion, dhe desi me korupcion, mirë këj po për ku ka mirë. Okej, okay. Mirë zëjnë. Se, më qënë një studi, unë saqë, më qënë një studia, me shanje një tjetën në shtetë publikë, në shtetë familje, në shtetë fëmive, okay, kjo ka zënë edukata okay. Se ku ka shku qeveria jonë, ose partitë tona. Dakor, mirë, të falenderoj, të lutem, të falenderoj, të përshëndes, të telefonatën. Falenderoj, i shola ma mirë për këtë popull, Ato urojmë gjithë të përshëndes edhe një ditë mbarë të kesh, manim një tjerë telefonatë në studio, përshëndetja. Alo. Mirë mëngjesi. Alo, përshëndet. Mirë mëngjesi. O, Andi. Të të gjoj shumë mirë, më thuaj. O, Andi, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi dhe nga naive, më thuaj, nga na telefonon. Po, jo më desha të pyes, ore për atë kasetën që po bëshin gjithë televizionet, qërë u bo, se s'morën vesh gjë. Së shbër gjë. Po, qërë u bo, qërë. Tani ata spojgjen atë kasetën, spojgjen ata që kanë qenë protagoniste, që kanë pasur etj etj, jo më ta gjejum. Batut, më thuaj. Mirë. Ke diçka tjetër? Jo, s'kisha, jo. Je shumë i mirë, je shumë kam respekt. Okej, okay, faleminderit, kënaqësi që telefonuan në studio. Ai, faleminderit. Të uroj një ditë edhe një fundjavë të mbar. Marrim një tjetër mendim, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe djani. Po, më thuaj. Mund të flisni se ju dëgjoj shumë mirë, më thuaj. A kemi dhe du romanin e Cervantes dhe në Kishoni me Sancho Pantën? A kemi dhe du? Nuk po të kuptoj. Më thuaj se ju dëgjoj, po si nuk ju kuptova. Shkoj Don Kishoti në Arabet e Bashkume me Sancho Pantën po. Edhe kërkoj. Okej, Don Kishoti, Sancho Pantën. Të përshëndes, falenderoj, por nuk po të kuptoj dhe nuk po të dëgjoja shumë mirë. Besoj edhe ata që na ndiqin, ndoshta nuk të dëgjonin. Marrim një tjetër telefonat, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, o zot jam, mirëmëngjes. Mirë se vjen në program, më thuaj ke diçka për temën e ditës apo diçka tjetër, ju dëgjoj. Po, për këtë temë të ditës un kam mendimin që janë në masa. Janë masa të drejtave për mendimin tim edhe në qikë më të shënguara do të ishin a këmë njështë dëjshë. Po? Êshtë një ekspert, janë një komitet ekspert është të mrekullushëm, edhe ne kemi mundësit të japëm a kësa të japë, mendime tona. Përsa i përket të dëgjova në qikë dhe lurëzim bashën kësa, ku do që kam vajtë, fa kam lënë gjurëm. E unë shë e vërtet, ore, bici a i shtë aman një udheqë që kërkon të vijë, ka lënë gjurëm a i kjera dashe ka vrarë, gjithë kostumin e kam e gjakë,
ka vjedhur, është hajdur me qizme, të tjera me tjera. Nuk mund të dali një njeri që pretendon të vijë kryeminist, sot ka linë gjurë, sepse i nxjerr bojën vetes edhe e si themin e i ka dalë edhe ka vaj, pale boja, e para, e dyta. Unë jam shumë i kënaqur, po? Në lëvizjen socialiste, në lëvizjen socialiste për integrim, u bën tamam votimet si në kohën e diktaturës. 99.99% mori zonja. Diku tek 96%. E s'ka rëndësi, tamam, edhe në atë kohë, duke firasur sa të vota, ajzdilin rezultatet. Po? E para, e dyta, edhe e zoti Meta, edhe zonja Monika, tërë ditën e tërë natën për tasën, kjo qeveri e la popullin jashtë, s'ka të hajë, po mirë, më dakord, jam dhe unë, me atë, jam shumë dakord. Po me që ajo ka 10 vila, sa ka, si të kishe strahuar 5-6 vetat, bëndë një veprim human, dhe të mos më bëjnë si ata lollot që dalën e përpazar. Qofta i presidenti që t'i japën me qira të logjikshme, të përballueshme nga qytetarët që të rinë brenda. Me qenë se udhim që në të rinë për qadrave të Bukë të Hanë. Imaginoni që lollo politikanës duan të vinë në pushtet. Okej. Të uroj një fund të mbarë edhe gjithë të mirat do zotë janë. Faleminderit, edhe unë të uroj një ditë dhe një fundjavë të mbarë, të përshëndes edhe me gjithë të uroj shëndet juve edhe gjithë shqiptarve. Nuk kemi më kohë për të pritur të tjera komunikime në studio, shumë pak shkullimisht rezultatin e sondajit, folim dhe diskutuam që qështë e kërësore arsimin para universitar apo shkollat, pra me vendimin e rime, mësimin e kombinuar të alternuar që do tjetë mes online-it edhe në klasa. Pra nga një dhjetori mësimi kombinuar në klasa dhe online-i duket një vendimi drejt në 317 vota, 64%, pra pjesë të dërmuese thonë që po, është një vendimi drejt dhe paka shumë e pranoj një vendim të tillë. Gjithmonë flasim për vendime pra në situata pandemie. Jemi me Eldi në këto moment, Eldi, jemi sërish së bashku, ku je duke lëvizur, aty duket që një situat goxha pozitive, por në përgjithsi që situat kemi? Po Andi, përshëndetje, aktualisht jam tek kryqëzimi rrugës në drejt Mjeta me zonën e Nisharakut, po devijoj majdas për të dalë tek zona e i stacionit fund Tiranës së Re, këtu paraqitet situata me trafik duke u tuar sa po kalon semaforin e parkut drejt ish pallatit me rreth rrotullimit, paraqitet me situatë trafiku. Për dhe krahu majt që vjen gjithmonë drejt nga i stacionit fundit drejt ish parkut të autobusave, paraqitet edhe këtu me situatë trafiku, duhen dy deri në tre semafor për të shpërsuar këto mjete. Ndërkohë Andi, mund të them që sikur është zgjidhur pak situata në akset kryesore, po ka ngarkesë në UNAZ. Që do thotë, kryqëzimi Don Bosco Farmacia 10, kemi të paktën 4 kryqëzime me trafik. Jordan Misja me shumë probleme, rruga Asim Vokshi, duke ardhur nga shkolla Ari Fultz deri tek rrotullimi Zoguxhi me ngarkesë të plot, por dhe rruga 5 Maj, rruga Siri Kodra kanë probleme sepse unë mendoj Andi që mund të ketë probleme dhe në vazhdim për shkak sepse lagjet të tjera si shkolla bashkuar ka trafik, Allia s'ka probleme, Babru, Paskuqan kanë trafik të rënduar dhe këto ndikojnë gjithmonë duke ardhur në pjesën e UNAZ-s sipërme, pra duke u tuar gjithmonë drejt rrugës Bardhyl. Ka probleme nga Shehi Strauss, zona e Porcelanit drejt e kryqëzimit rrugën Xhatasim, ka probleme rruga Xhatasim nga kryqëzimi i rrugës Bardhyl deri tek pazari i ri. Ka ngarkesë dhe mund të them shumë i rënduar trafiku në krahun e djathtë. Ka probleme bulevardi Zhandark, e lidha gjithmonë me këtë pjesën anë nga që gjithmonë ka një spostim të trafikut më shumë të ndërlikuar pjesa që vjen nga zona e rrugës Bardhyl drejt UNAZ-s, siç është dhe rruga Feri Xhaiko nga zona e farmacisë 10 deri tek kryqëzimi me rrugën e barikadave të duhen paktën 22 minuta. Pra çka kupton qartë që nga akset kryesore është pasuar trafiku në UNAZ. Do ta filloj me akset kryesore anë që do të bëj të mundur pasqyrimin. Rruga e Kavajës ka një reduktim të ndjeshëm krahasim me lidhjen e parë nga kombinati deri te pallati Meshira të duan 8 mund të duan 17 deri 18 minuta që e kupton qartë që zona e Zberisit ka probleme, ish Mistomame i Kalushën dhe rruga 3 dëshmorët para qitet problematike. Ndërkohë që kratë e kundër qarkullon lishëm, Zoguzi drejt daljes jashtë Tiranës qarkullon lishëm, Teodor Keko nuk ka probleme duke udhëtuar nga pallati Meshjeta për daljes jashtë Tiranës. Ndërkohë që nëse do më pyesë Andi kush nga akset kryesore
kanë ndikim më të madh trafikut, unë do t'ja veja, do t'a emërtoja rrugën e Gavajës. Pra rruga Gavajës, rruga Durrësit, sa po vjen dhe po redukton lëvizjen e trafikut, rruga Gavajës ngelet shumë problematike. Duke ardhur nga, jo vetëm nga kombinati, por zona e Ysberishit, të duhen të paktën 28 minuta për nga ktesa aeroportit, pra rruga dytësore. Për të dalë tek ishmjetet më simor Andi, të duhen 22 minuta. Pra është një kozjatje për një distancë jo më shumë se 2-3 km që kuptohet qartë që ka probleme. Ndërkohë që Unaza vogël nuk ka trafik, bulevardet kanë probleme, Zhandark, Zogupar ka trafik, Bajramcuri ka dy probleme, ura i drejtorisë me policisë dhe Ibrahim Urgova kanë probleme të trafikut. Çka kuptohet qartë Andi që lëvizmëria sa vjen e rritet, duke qenë se ëna dhe marrë ambushim për qëndrimin më i madh është dita e sotme. Pra mendohet që dhe në vazhdim të ketë trafik të rënduar, sidomos mbas orës 11 do kenë më shumë probleme aksit kryesore. Për dalje në Tiranë do kenë ndikime trafik. Mirë, le të përshëndes, të falenderoj për këtë komunikim informacionet edhe të urojmë fundjavë të mbarë. Ishim me Eldin nga Taxi Lux Albania, ka situata me qarkullim të rënduar gjatë mëngjesit sotëm, ashtu pritet edhe në vim. Ne kemi rritur në fund të gjithë hapësirës programit shtypi ditës dhe ju për mëngjesin e sotëm, rritakohemi në fleshin informativ të orës 9, deri atëherë vjoni me rrezik dielli, ju uroj shikim të këndshëm.